prap kjo. Po, se kështu kam bërë gjitha partitë. Para se dolim të takimi Kurti Krasniqi, a po çorje Kurti Osmani Gërvalla në këto reagimet nga dje, pra ishin dy reagime të fuqishme të presidencës, si rrallë herë realisht prej kur është kjo qeveri. Unë dua ta shoh nga perspektiva e procesit. Unë mendoj që këto janë, si themi, maja e icebergut, është nuk janë këto shkëndijat e para, këto reflektojmë në një tentim të Kurtit për ta anashkaluar presidentën në procesin e si themi mirëmbajtjes marrëdhënieve me partnerët ndërkombëtar. Po si mund të anashkalohet me Gërvallën kur është pjesë e partisë presidentes, ka qenë? Njeriu më i afërt i presidentes. Më thon drejtën këtu me kohë kon, çka u kon u bë përzierje e madhe, domethënë ideja është që unë mendoj është e qartë që zonja Gërvalla moti ka lëvizur nga poli i saj me presidentin drejt kryeministrit Kurti. Domthonë ajo ideja më thash pra që... me shumë respekt, po Gërvalla është bërë daktilografe politikës jashtme të orientuar prej Kurtit. Nuk është se është në linjë me presidentin ka kohë gjatë. Përveç se nëse zduam t'i lexoj mirë këtë çështje. Edhe nëse kjo është situata, edhe leximi i drejtë, unë mendoj që ne po shohim një luftë të re, luftë, nëse ndoshta për kuvizimi më i mirë, do ishte që Kurti e ka përdorë Osmanin deri në momentin kur ju ka dashur, tash Kurti i duhet pozita e presidentës që të bëj negociatat e reja me partnerin e koalicionit që është i domosdoshëm. E kush është sipas jush kë partneri i koalicionit? Mendoj që nuk është shumë herët për të thënë se kë do ta zgjedh Kurti nëse do jep mundësi ta zgjedh. Jo, unë mendoj që ky është manipulim. Kurthi i Kurtit është që të mos lejojë opozitën të bëhet bashk duke tërhequr një pjesë të PDK-s në një manipulim të ri. Po kjo s'do të thotë që ai nuk do të zgjedh dikë tjetër. Duke pasur temi se pjesë të pazarit edhe që është